Lëshohet urdhër arrest ndaj Hande Erçel, akuza që rëndon ndaj aktores së famshme turke, bën reagimin e parë publik. Një hetim i gjerë i kryer nga autoritetet turke për drogë ka çuar në lëshimin e disa urdhër arresteve ndaj personave të famshëm, mes të cilëve dhe aktoria shumë e njohur për publikun shqiptar Hande Erçel. Sipas mediave turke, u kryen kontrolle në 16 adresa të ndryshme nga Departamenti i Krimeve kundër narkotikëve në Stamboll. U kryen operacione të njëkohshme në 16 adresa të ndryshme. 14 persona u arrestuan dhe u dërguan në paraburgim. Hetimi raportohet se lidhet me akuzat për prodhim dhe trafikim të narkotikëve, lehtësim të përdorimit të narkotikëve, posedim të narkotikëve për përdorim personal, përdorim të narkotikëve dhe nxitje dhe ndërmjetësim të prostitucionit. Ndër emrat e përfshirë janë Fikret Orman, Hakan Sabansi, ish partneri aktores, Kerim Sabanski, Burak Elmas, Didem Soidan dhe Guzide Duran. Pas bërjes bujë të lajmit, aktoria e famshme ka bërë një reagim përmes një postimi në rrjetet sociale duke deklaruar se ajo ndodhet aktualisht jashtë vendit për studime. Ajo u shpreh se ka besim tek sistemi i drejtësisë, duke shtuar se beson që situata do të sqarohet sa më shpejt jetë e mundur. Jam jashtë vendit për rreth një muaj për arsye shkollimi. Mbrëm ashtu si ju, edhe unë u vura në dieni për çështjen përmes lajmeve në media. Për të zbardhur këtë situatë do të kthehem në vend, do të bëj shpjegimet e nevojshme dhe do të jap dëshminë time. Jam dikush që e do vendin e tij, që i beson shtetit dhe drejtësisë turke. Besoj se situata do të sqarohet sa më parë, deklaroi aktoria.